duhet më mush. Sot do fle tër ditën sot, as ma ndjen hiç. Funizoj mirë, pastaj ndark, ti zbres do vle prap. Do kalon off line prap. Do me fjet gjumë. Nata para martesës ishte më skandal, s'kishte ku shkonte. Më skandal, s'kishte ku shkonte. Allah, unaj me, duha zët, ne atë qo, qo, ik që këtu, qo. Qo, ik që këtu. Ta faj... Qo, ik se do vinë në gjepa bërë, bë ik. Pa bërë? U qu, u qu. Qo, se do vinë... Proma dish që... Qo, qo, qo. Ta bëna gjest të një kalëzëj. Qo, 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 ik, ik, vazhdo. Kishe, bëllë më me këtu, vetim mës ma blistrunin. Se si mëne, sinqeresht për tëmë, pra të zëtë lartë për. Vazhdo programin. Ti se krameje, ik. Igore, për qa du në tyre, ku se krameje. Igore. Po ti shqiptarë, ju krateje, po asë nonën teme me posë shtë që, ose baba e më në gjallë për vërrit, kur e di që së qashtu, ose e këj gabim, ose hapë vërën pa lidhje, shumë interesën. Në gjitha momente du t'jesh krameje. Ti e krahu imi djath, ti e krahu imi djath, jo të më bësh mua akshu, ik ta një po themre. Ik, vazhdo se fore lojen, e ke me mua, nuk e ke me këta, e diti. O, ku, ku, qërë me shumë. E diti, vazhdo, ta thashune, vazhdo. Qa dhjo në i dhij. E ka me ty, unë gjithën e ka me ty. Vazhdo programin. Ta kalëzë programin në në ty. Vazhdo programin. Qështë të pëtëm? Ec. Oj, ki që? Si e ti shok i mirë për mua. Duhet jesh kra me e kra u i djathë. Për shdo gjë dhe për gabim dhe për sakt, ashtu si shtri unë ty. Ku më najte për ti mu, për shko me najte mu? Vazhdo programin. Shkine, jo ti për kërkush me najte mu, ik. E që s'ka shonë, sa? Ik. Me zuhet i vetës o ne? Vazhdo. Ki li fuzi a zonë, ma? Vazhdo, gu bajka. Gu bajka. O, gu bajk, vazhdo. Vazhdo dhe mos e hapë gojë dhe mos më folë me e mund t'i shkur t'vishtu. Rupë dalë, ma mërë bëllë mos e ku ke qupi e shdoj. Gjithë me vazhdo, hik, vazhdo, hik, gjithë në përzenë kjo, gjithë. O, zotë. Ti do të ka marë komandën e shpisë. Si e krameje ti këtu? Ti do t'ish krameje. Shef, kam sulme të renda. Kam shumë sulme të renda. Lufta e botës. Që matë se me kiqë? Psë, nuk vjenë se e kam suarë mësë rrimë asë njëri. Nuk rrimë asë. Pa të rrë pa? Nuk vjenë. Po si ka mësë i rrimë vesh me ty? Po unë jam mamaja, unë e kam rritur. Aaa, oke. Unë e kam rritë, normal që të rrimë e mua. Pa mësë ju në do shumë kashë, sësë më afrojët e. Po nuk afrojët pra se kam shuash mësuar me mua. Nuk e kam lenë që e vogël të ri me njëri. A ke s'jel t'i kë shpia? Po pra, që e vogël, është e imja macja. Ata anë është mu. Ajo është e imja. Më ndovë se e kanë s'jel shpia për zotë. Jo është e imja macja, ajo është e imja. Banor është. Banor është. Banor, banor e këptej po. Po, që në momentin e parë që sa, se macja po nuk mësot, që i vogël nuk mësot me njërës kur rritet. A kam parasim. Po dul matësja jash, dele dhe kiqja. Edhe. Gjithë matësën. Së një matë e në mëzirë gjithë jashtë. S'ke një shansë. Por e matë e në mëzirë neve jashtë. Ajo është më e mirë nga gjithë. Lulli li e mua bitë në masë mërzitën. Për matësën. E diti. E kam këshu. Afrohet me ty ajo? O lullë është e imja matësja. Po e di, pra e di, po afrohetën. Po afrohet. Po pëse s'afrohet? Po i ka njërës. Afrohet, ja. Në atër pa. Është afruar pra, din, e ke pa. Normal se ajmë dhe step daddy. Usta po merën mandë. Ki që step daddy, jo? Ha, që jeti full i rantë. Full i rantë i fishtë. I rezikshëm është. Ky? Po qëfarë skenari? Ky është i rezikshë sa ti japën skenari në dorë, pasaj? Qëfarë skenari dhe bëjmë sëtë? Se di qa dush. Fatmiri nuk e hanë presjoni. Ti s'ke nevojë për skenari, po ti... Fatmiri se hanë presjoni. Së zgjedhem një tjetër... Shumë mirë se ke kuptu. Mirë se ke kuptu. Basë e kruni me Fatmirin, sa... Fatmiri ardhë me shpata. Ama se bërë shaka, sa unë jam mëj, unë se di isha dhe së nëzirin këtë jo, që i vjerë. Do më shkote dëmë, më gjithë shka. E ke... Suadë të mbronë. Ka mu shoqe, ke i nati?
Respekt i kthehet me respekt o suat. Po ti dje thoje respekt i kthehet me respekt. Dje tha do e bëj për vete. Jo, se shuj si martu. Vasha qu për vete ti. O, dini bo. Ti ja kam bë premtimin, bravo. Ja kam bë premtimin, bravo ti. Vazhdo andej. Qet. I treme, bromi, treme. E hangë presionin direkt. Uli armët. I le pa gjumë gjithë notët. Ta kam psikologjisë si nga jo. Ta kena deshë gjemi ulam pa gjumë me kiqen, po keni pështu, sot, hajtë si somte. Sa kam probleme. Rangë, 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 pite. Ja, mo, mo, notën më zbo. A? Notën më zbo. Ja, ja, spion. Mo. Që du duhanë nën? O, Lole, imaginoj se e mërzitur është ajo. A ti e më rrimendja për Zotin. Kushtë ato që është mërzitur? Shofi gjithë këtë. Bob këtu mremë, se do mërzitur? Ku është gruja? Manjoli. Po le, gru, gruja. Përsa ku jemi mirë këtu në dhe, nësë besoj se kam së më mërzit asë një. Jo, jo, them mërzitet pak nga jashtë. Da që se është mësuar trip largë lollit, se kanë shumë vite dhe. Dakor, tani e pjesë, është nuk atë problem e kam dhonë. Unë e kam shumë shoqe du fort e tine dhe. Më jam më gruja. Valaj po. Se më kanë vetë është fështira, më fëmijët kanë. E ka lënë disi. E shofin, e shofin, e shofin, e lënë 24 orë. Goca po? Goca. Lejda. Sa e që është goca? 8 vjeqë. 8 të qupa, 6 të qini. Unë për gocën kam artu. Vetëm për gocën. Se, i the Lola, i the? Jo, po. E në cëjnë mujë është edhim dhe në vajza? I the? Në më thonë po. Ka pas pa shumë këto emision.